Pak nacin për mos realizimin e premtimeve të ekzekutivit, punëtorët e sigurimit fizik e shfaqen duke gjuajtur me ve në drejtim të zyrave të korporatës energjetike të Kosovës. Duke kërkuar që menaxhimi i kësaj kategorie të kthehet tek EKO, ata protestuan për disa orë. Kërkesa e jon kryesore është për më këty ku jena kon. Sigurimi i EKO është i dëmtuar të në të njëra. As kem rruga, as kem me një uniformë 5 vjetë e qoj me uniformë, me një këmish, me një parë pantallë, me s'kem kur gjërë. E qeveri, e cila halo për asë me harë për shtetë në prëmtej për 3 javë, dhe të kjo do të kryet kjo, për kjo padrejtësi dhe do të këthej këta punë, këta punëtorë në kadrë të kekut. Në vitin 2004, një kompani private kishte bërë marveshje me korporatën energjetike të Kosovës që punëtorët e sigurimit fizik të kalojnë në menaxhimin e tyre, por me të përfunduar marveshja 3 vjeqare, si pas kryetarit të sindikatës së punëtorve, ata u kontraktuan jashtëligjshëm. Me një sinceritet, i lutëm qeverisë e Kosovës të ndërhyjë në bordin e kekut, në menazmentin, në zyren e prokurimit, që mos të ndëndërohen këtë departament matutje, sepse janë duke u të ndëruar jashtëligjshëm. Për t'i ruajtur objektet e korporatës energjetike të Kosovës janë të angazhuar rreth 375 punëtor, të cilët në muaj marrin pak 350 euro, që për një vit i bie 1.575.000. Mirë po, KEKU ndan 2.700.000 euro ndaj kompanisë që menaxhon punëtorët e sigurimit fizik, që i bie se kompania në fjalë përfiton gati 1.000.000 euro më shumë. Kjo është protesta e dytë brenda muajit gusht, ku punëtorët e sigurimit fizik protestojnë për të shprehur pakënaqësitë e tyre që kanë për kushtet e punës.